أشهد أن محمد رسول الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun Xhella Xhelalu, Zotin e Gjithësisë. O Zoti, ynë ty të lutemi, na fal, na mëshiron, na udhëzon rrugën e drejtë. Ti je falësi, ti je orientuesi dhe udhëzuesi. O Zot, ty të lutemi, na jep neve mirësinë e kësaj jete dhe jetës tjetër në dorën tënde është gjithçka. Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër që me drejtë ta meritojë adhurimin përveç Teje. Ti je Zoti i faljes, Zoti i mëshirës, Zoti i orientimit dhe udhëzimit, Ti je Zoti i përkujdesjes për robët dhe krijesat e Tua. Andaj je i vetmi që meriton adhurimin, nuk ka të adhuruar tjetër me drejtë përveç Teje. Dëshmojmë se i dashur i Unë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut xhaleshanu, e dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin. O Zot, dërgoi atij salavatet edhe selamet tona si më i miri profet, si më i miri njeri, atij familjes tij dhe gjithë shokëve tij dhe të gjithë atyre dhe besimtarëve dhe besimtareve që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit sa të ketë jetë kjo dynja. E lutem Allahun xhaleshanu që neve na orientoj tek mësimet e fesë, na orientoj në dritën e udhëzimit, në dritën e shpalljes hyjnore. Amin. Jemi me cilësitë e një grupi të cilët janë grupi i dashur i Allahut xhaleshanu. Janë një grup të cilët quhen Ibadur Rahman, që quhen robët e mëshiruesit, si çdo grup ose si çdo rreth ose si çdo grup interesi që vënë emrat edhe etiketimet e tyre, neve flasim për një grup cilin e ka quajtur Allahu xhaleshanu Ibadur Rahman. E si çdo grup edhe si çdo xhamat ose si çdo përfaqësi, padyshim edhe këto kanë kriteret edhe kushtet e veta, sepse çdo grup ka kushte për antarët e tij që të bësh antar në të. E keni parë juve që edhe në përvendet sot e kësaj ditë, edhe në përvendet cilat janë më pak zhvilluara, ato vende që janë zhvilluara i vënë kushte dhe i vënë standarde që të rrisin standardin e jetesës edhe standardin e lirive edhe të drejtave të njerëzve në mënyrë që të arrijnë pra tek vendet e zhvilluara. Neve sot flasim për një grup të cilët kanë standardin më të mirë dhe të jeni të bindur për këtë gjë, sepse ka dy gjëra. E para, standarde dhe kriteret e këtij grupi janë hyjnore, i ka vendosur Allahu xhaleshanu. Dhe e dyta, këto standarde dhe këto kritere garantojnë dy gjëra që asnjë grup ose asnjë standard tjetër i vënë për njerëzve nuk i garanton. E para është mirësia edhe lumturia e kësaj jete, dhe dyta është mirësia edhe begatia dhe lumturia e jetës pasosur ahiretit. Vetëm ky grup pra që është grupi të dashurit e Allahut xhaleshanu edhe miqtë edhe robët e mëshiruesit i kanë këto standarde, pra edhe mund të arrijnë këto mirësi me lejen e Allahut xhaleshanu. Neve tham, ata kanë kritere dhe kanë disa cilësi.
e para hecin në tokë me paqe, nuk janë shkatrimtar mbi sipërfaqen e tokës. E dyta ka vetëm mirësi për tyre, saqë edhe ignorantët, xahilet u idha khatabahumul xahilun qalu selama, edhe tek xahilet edhe tek ignorantët përcjellin paqe, jo më tek besimtarët edhe tek muslimanët. E treta ata falën edhe i luten Allahu xheleshanu gjatë ditës edhe natës tyre, lidhjen me Allahun e kanë shumë të fortë dhe është ajo e cila mbi zotron mbi zemrat e tyre frika ndaj xhehenemit. Pra i friksohen xhehenemit, nuk janë njerëz pa rregulla dhe pa parime. Nuk ka problem bëj çad dush edhe sillu si dush, edhe ndërto çad dush në këtë jetë, sepse dinë që nëse nuk do të punojnë mirë, edhe nuk do të qëndrojnë me Allahun xheleshanu, vendi i tyre është xhehenem, e dinë mirë edhe kanë kuptuar këtë punë. Edhe ky parim edhe ky standard i kontrollon pra veprat, thënjet edhe sjelljet e tyre. Pastaj ata janë të tillë që japin sadaka dhe ndihmojnë nga ana sociale, gjithashtu janë shumë aktiv. Gjithashtu thamë që kanë një kriter që është kriteri bazë i të gjithë këtyre kritereve tjerë, që me Allahun xheleshanu askënd nuk adhurojnë, pra nuk i bëjnë shirk Zotit. Dhe ky është mëkati më i madh, siç thamë neve, walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Gjithashtu nuk vrasin me të padrejt, nuk i përlyjnë durat me gjakun e tjetrit. Gjithashtu nuk bëjnë zina, pra dhe nuk bëjnë imoralitet, nderin e ruajnë të pastër, sepse Allahu xheleshanuhu në shumë vende në Kur'an, në Kur'anin famlar t'ju drejtu drejt për zdrejti besimtarve dhe i tha: "Wala taqrabu zina." Wala taqrabu zina, mos ju afroni imoralitetit, mos ju afroni zinas. Nëse doni të jeni njerëz dashur të Allahut xheleshanuhu, kur nuk mundeni që me u afru të ky moral, pra kaq i ulët ose të kjo sjellje kaq e urryer tek Allahu xheleshanuhu. Vllai im, dashuria për Allahun nuk e lë robin me i bë këto vepra. Frika ndaj Allahut edhe ndaj dënimit Allahut nuk e lë robin, pra e kontrollon veprën e tij. Dhe shpresa që ka për tek ajo që premton Allahu xheleshanu dhe siguria që ka tek ajo që ka treguar Allahu xheleshanu që këto vepra janë të dëmshme, nuk e lë besimtarin që të bie pranë këtë derexhe edhe të shkojë edhe të bëhet imoral. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Me të vërtet ajo është vepër e fliqur. Ajo është diçka pra që është e urryer tek Allahu xheleshanu dhe është rruga më e keqe. Osa e sebila, sa rrugë e keqe dhe e turpshme është ajo, thot Allahu xheleshanuhu. E besojnë Allahu xheleshanu, pra kanë frikë prej Zotit tyre. Pa dyshim kjo reflekton edhe manifestohet edhe në veprat që ato veprojnë gjatë jetës tyre në ditë natën e tyre. Nuk janë kur prej atyre që thot Allahu xheleshanuhu: "Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'hum." Ata fshien nga shikimi dhe nga sytë e njerëzve, e kanë shumë të madhe që t'i shikoj dikush edhe kanë tur për njerëzve. O Allah, yastakhfuna e min Allah. E kur nuk kanë frikë dhe nuk kanë tur prej Allahut xheleshanu, nuk fshien nga shikimi Allahut. Megjithse shikimi Allahut xheleshanu wa huwa ma'hum është me ta në çdo moment, pra Zoti i tyre me dijen, me shikimin, me dëgjimin e tij, i din dëgjidh, i gjendjet, i din të fshetat, çfarë fshet në zemër, edhe çfarë qarkullojnë mendimet e tuaja në çdo moment, e ke duket mbi qyrë ty. Megjithatë, njerëzve i fshihen, edhe Allahut xheleshanu nuk i fshihen. Allahu Gjelle Gjelaluhu i lavdroj ata cilët e ruajnë nderin në përmjet profetit Alehi Salatu e Selam dhe tha: "Seb'atun ju dhilluhum Allahu jeume la dhille illa dhillu." Ditën që nuk do të ketë hije përveç hije se Allahu Gjelle Shanuhu. Ditën që dënimi edhe zahmedi do tjetë shumë i madhë. Ditën që trishtimi edhe pishman lëku do tjetë dominus. Në ditë do t'i strehoj Allahu xheleshanu 7 grupe njerëzish, 7 njerëz pra që kanë pas nga një cilësi ose kanë pas nga një virtyt ose nga një kriter, Allahu xhelaluhu do t'i fusi në mbikëqyrjen, në mbrojtjen e në strehimin e tij në hijen e arshit të tij. E thot profeti alayhi salatu wassalam: "Rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal, fa qala inni akhafu Allah." Gjithashtu është edhe një person i cili thirret ose ftohet nga një femër që është me pozitë dhe është me pasuri, që nëse ti nuk do t'ja plotësosh dëshirën asaj për të bëjë moralitet me të, mundet që ajo të të ketë ty pra në dorë dhe të bëjë edhe dëm, sepse ka edhe pasurinë, ka edhe pozitën, thot profeti alayhi salatu wasalam. Megjithatë thot:
inni e khafullah, ka vën Allahun xhelleshanu për para të gjithave. Vllai im edhe motra ime, profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e Sahel ibn Sa'di thot: "Men yadman li ma baina lihyayhi wa ma baina rijlayhi, adman lahu al-janna." Ai i cili do të më garantojë mua që të ruaj atë që kam midis dy faqeve, pra të ruaj gjuhën edhe gojën. Wa hal yukabbu an-nasu ala wujuhihim wa hal yakubbu an-nasu ala wujuhihim illa hasaid wa al-sinatihim. Emos valli hedhën zjarrin e xhehenemit njerëzit për fytyrë zvarr, vetëm sa ajo që kanë korr gjuhët e tyre, pra vetëm sa ajo që flasin me gjuhët e tyre, duhet me ruajt gjuhën, duhet me ruajt gjuhën, dhe nëse e ruan gjuhën edhe ruan edhe atë që kemi dis këmbëve, pra organin seksual, pjesën e turshme, thot profeti alayhi salatu wassalam, adman lahul janna, uni garantoj atij xhenetit, runin nderin, mos u përzini me gjonat e fllishta dhe të pista, un do të jem ai që do ju garantoj juve para Allahut xheleshanu xhenetin, përveç asaj që e ka ndërtu Zotit atil që njeriu në këtë jetë, nëse nuk përzihet me llafe, nëse nuk përzihet me shpifje, nëse nuk merret me punët e tjerëve, nëse runë nderin e tij, ka për të hecë jeta e mbarë dhe dritë, edhe do t'ja bëj Allahu xheleshanuhu pastërti pranë këtë jetë dhe në jetën tjetër. Një sahabi i nderuar i profetit alayhi salatu wasalam ka thënë: "Ruajuni prej zinas, prej imoralitetit, se ajo ka 6 dëme. 3 dëme janë dynja dhe 3 dëme janë në ahiret. E para thotë në dynja është nuksanun fi rrizq, do të ketë paksim tek rrizku, pra tek furnizimi Allahu xheleshanuhu. E dyta hirmanun min el khaira, do të ketë pengim nga të mirat, shumë të mirat Allahu xheleshanu, ky mëkat i pengon. Ka pas mirësi prej Allahu xheleshanu me të ardh pafund, por se duke u bë pjesë e këtij mëkati i ke fshit të mirat vetes, sepse Allahu xheleshanu e urren këtë mëkat e si pasojë dhe ti futesh në rrethin e atyre që i urren Allahu xheleshanu. El bughdu 'inda an-nas, dhe në fund fare çka ke për të fituar përveç që do të paksohet risku e do mohosh mirësitë e Allahu xheleshanu, gjithashtu tek njerëzit ke për të qenë urrym, se askush nuk i lavdroi moralet, askush nuk thot bravo ky o vllah se ky është i moral i madh, por se thon turp TV se është njëri pra që nuk ruan nerin e familjes dhe nuk ruan nerin e vet, edhe është edhe musliman edhe është edhe besimtar. E tre të tjerat janë në ahiret, thot sahabiu i nderuar. Ghadabur Rabbi, kryesorja, hidhrimi Allahu xheleshanu, e takon Allahun xhelle xhelalu, ai është i hidhur me ty. Shiddetul Hisab, do të jetë hesabi i rëndë dhe i ashpër për ty në ditën e gjykimit. E mundet pra e treta pra është ed-dukhulu fin-nar, nëse nuk të fal Allahu xhelleshanu e ke të sigurt biletën e ke prepër në zjarrin e xhehenemit, Zoti na rujt. Në hadith vërtet ju ka shfaq profetit alayhi salatu wassalam shifte burra dhe gra që ishin lakuriqe dhe digjeshin në dhoma zjarri si furr zjarri, e thot ato janë ez-zuna wa zawani, ato janë thot imoralet edhe imoralet që do t'i dënojë Allahu xhelleshanu, Zoti na rujt. Illa mentabe, përveç atyre cilët pendohen, thot Allahu Gjellëshanu, përveç atyre cilët pendohen, a ka këthim, a ka falje, a ka mshirë, a ka na i diçka që mund të shlyen të gjitha këto, po ka dhe nuk kam baru koha, janë që në këtë moment që po flasim neve, ta shje deri sa të pardë, shpirti më fytë, ka falje. A deri sa si a ke dërzu shpirtin Allahu Gjeleshanu, Allahu Gjelalu të pret ty kra apur edhe ka lënë derën e pendimit të apur për të gjitha ta që bëjnë mëkate, jo vetëm për këtë mëkat. Wa men tabe, wa amile salihan, fe innehu jetubu ila Allahi me taba. E me të vërtet ata cilët, a i cili pendohet, edhe kryen veprat mira, pra që si ndrim edhe si shenje pendimi ti, e lëndë keqen edhe filloj të kompensoj me të mirë, me të vërtet a i do të gjej falje dhe a i është penduar me pendim të vërtet, pra do t'ja pranoj Allahu Gjelle Gjelaluhu. Thonë djetarët e islamin shpjegimin e këti ajeti. E para fare thot për cilës duhet me u pendua shirë ku mohimi i Zotit ose adhorimi dikuj tjetër përveç Allahu Gjelleshanu. Ky është mëkati më i madh. Ky është mëkati më i madh, pastaj vijnë të gjithë tjerat me radhë. E nëse e bën këtë mëkat, e nëse nuk pendohesh, dije vllaim ke hum dynjan edhe ahiretin, Zoti na fal. Nëse ke mundësi që të pendohesh që tash i për të gjithë mëkatet,
të thush, o Zot, më fal, o Zot, më prano, unë do të heq dorë. E nëse nuk kam mundësi, nëse nuk ke mundësi edhe je i dobët, o Zot, më jep forcë me gjithë shpirt, që unë të largohem, se e di që kjo është e keqe, po unë nuk po e lej dot edhe nuk po largohem dot. Që Allahu xhelleshanu të të shofi me syrin e mëshirës, të na falë dhe të na mëshirojë të gjithëve. E lus Allahu xhelleshanu që të na falë dhe të na mëshirojë. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ثوت الله جل شانه نتسلسيت ذكرتير تكتي جروبي të cilët Allahu Gjeleshanu i ka ngritë dhe ja ka i dhe i ka afru afër vetë vetës tje. Ky është nderë shumë i madhë. Neve kemi thënë që nëse do të thush sklav, nuk është në i farë lavdrimi. Robi lekut ose sklav i lekut është turp. Robi moralitetit është turp. Robi interesit është turp. Robi dikujt prej krijesave është turp. Po në momentin që kjo fjali bashkangjites fjales Rahman, Abdur Rahman ose Ibadur Rahman, aty e merë gjithë vlerën se është nderi më i madhë. Aty garojnë ngaruesit që të arrinë dhe të futen të kjo grup që i donë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ja kush janë cilësit edhe kriteret. O ledhine la jesh hedun e zur. Dhe ata cilët nuk dëshmojnë në rejshëm, thotë Allahu Gjelle Shanuhu. Feja jone madhe dhe bukur e kanë zitë njeriun për devoqëmri, për drejtësi, për buci, bamirësi, morale dhe vlera. E sa më e fort tjetë dashuria për Allahu Gjelle Shanuhu, aq më tepër manifestohen edhe të regohen edhe reflektohen edhe këto cilësi në sjellje dhe në veprime. Nuk mundet kur se si feja jone ta trajtoj ose ta konsideroj dëshminë e reme vetëm se të ndaluar reptësisht, vetëm se të ndaluar reptësisht edhe si një nga mëkatet më të mdhaja, të cilin e shkrujti Allahu Gjeleshanu qartë azi në Kur'anin famlart dhe u përmend edhe në hadithet e profetit paqja e Zotit qof me të alehi salatu e selam. Gjuha që me bindje dhe me shpirt dëshmon dëshmin më të madhe, është hedu en la ilahe illallah. Dëshmoj se nuk ka Zot tjetër përveç Allahu Gjeleshanu që ta meritoj me drejt adhurimin. Ajo i gjujë që me shpirtë dhe me zemër dëshmon dëshmin më të vërtet që ekziston në univers, nuk mundet që të dëshmoj rejshëm bashkë me këtë dëshmi edhe të bashkohet pra dhe të bëhet pjesë dëshmisë rejshme. Tek Imam Mahmedi dhe Imam Tirmidhiu në hadith vërtet profeti alejhi salatu selam thot, kujdes nga dëshmia e rreme se ajo është tepër e rëndë. Atë e ka rendit Allahu Gjeleshanu me një herë me mohimin e Zotit ose me shirkun, me adhurimin e dikujt tjetër përveç Allahut. Pra ndaj thot, fejteni burrijse minel euthani o gjteni bu kaule zur. Pra ndaj thot, juve largoni thot prej adhurimeve të papastërta, prej adhurimeve të padenja, prej adhurimeve të cilat janë me dëvërtet të kota dhe, dhe largoni gjithashtu edhe nga dëshmia e rreme ose nga fjalet e rreme. Imam Bukhariu edhe Muslimi transmeton nga Ebu Bekri radiallahu anhu, Zoti qofti knaqur me të, se profeti alehi salatu e selam ka thënë, ishte një dit pra dhe i pyet shokët e tyre dhe i thotë, ela unë bi u kumbi ekberil kebair. Aty të regoj unë juve se kush është më madhja dhe kush janë mëkatet më të mdhaja fare nga gjithë mëkatet e tjera. I thonë bela ja Resul Allah, po i dërguar i Allahut në e të rego. Atër i thotë profeti alejhi salatu selam, el ishraku billah, që ti bësh shirk Allahut Gjeleshanu është e para që fillon në këtë kolon pra, edhe renditet e para në majën e gjithë mëkateve që ta dhurosh dikë tjetër përveç Allahut Gjeleshanu. Mohimi të drejtës ekskluzive vetëm ati që krijoi jetën edhe dha çdo mirësi edhe begati, e këtë mirësi edhe begati t'ja mohosh ati që i takon edhe t'ja dhurosh edhe t'ja falësh dikujt tjetër përveç Allahut Gjeleshanu mëkati më i madhe dhe mos mirënjohja më e madhe. Pastaj thot wa ukul walidei, gjithashtu keq trajtimi i prindit, ndërsa thot transmetuesi hadithit ishte i mbështetur në një anë profeti alayhi salatu selam në hijen e tij, pastaj u ngrit dhe filloi thot ela wa shahadatu zur,
Ela wa shahadatu zur. Ela wa shahadatu zur. Ela wa shahadatu zur. Kini kujdes nga dëshmia rreme. Kini kujdes nga dëshmia rreme. Ruajuni dëshmisë rreme. Derisa thot vallahi thot tham me veten ton asikur të kishte pushu profeti alayhi salatu selam. Aq herë aq shumë tha dhe aq herë përsëriti saqë tham sikur të kishte pushu profeti alayhi salatu selam. Dëshmia e rreme është ajo dëshmi që nuk ka bazë vërtetësie. Është ajo që dikush do të dëshmoj pa dijet sigurt për vërtetësin e asaj që po dëshmon. Qoftë për hatër dikujt, duke i majtë hisën në njonit, qoftë për inat të dikujt, të ati që dëshmon kundra, ose edhe më e keqë akoma për në interes të kësaj bote sa do i madha për i vogël qoftë a i. Allahu Gjellëshanu neve në porosit qartas dhe në thotë, wala të këfu ma lej se leke bihi ilmë. Kur, thot, mos e thuj me gojën tata atë për cilën nuk e dije, inë në sëma, wal besara, wal fuade, kullu ulajke ka në anhu mes ula, me të vërtet, shikimi, dëgjimi, edhe zemra jote, do të pyetesh për këto amanete që ti ka dhonë Allahu Gjeleshanu, për diçka që se ke pa, për diçka që se ke digju, edhe nuk je i sigurt në atë ti me dëshmureshëm, me të vërtet, ke për dalë dhe ke për të pyet tek Allahu Gjeleshanu hu. Allahu Gjelle Gjelalu neve na obligojnë Kuranin famlartë dhe na tha, nëse thireni për dëshmu, edhe duhet dëshmia juj, ju mos e mqefni dëshmin, ju mos e fshini dëshmin, e kemi obligim që mos ta fshehim neve të vërtetën, wala tek tu mush shahada, dhe kur juve mos e fshini dëshmin pra e vërtet, wa men jek tu mhafe, inna hu athimun kalbu, a i cili e fshet dëshmin, që ka për te? A i është zullumqare dhe është më katarë në zemrën e ti, a i është gjynah qarë dhe më katar në zemrën e ti, e ka lidhë Allahu Gjeleshanu me zemrën, ndërkoj që dëshmia bëhet me gojë, a jepet me gojë dëshmia, po e ka lidhë me zemrën se dëshmia del nga zemra, kjo është për atë cilin e fshet vërtetën, pa atë që merë për sipër edhe të regojët i guximshëm që me dalë edhe me dëshmu rejshëm, imaginoni që farë mëkati pra ka në zemrën edhe në shpirtin e këti njeriu. Sa e shta shpitë ndërtuara, dëshmia e rreme i ka shkatruar, sa e sa drejta i ka humbur edhe i ka mohuar, sa e sa shpirtra i ka rënduar, sa e sa çifte i ka ndarë edhe i ka shkatruar, sa e sa njerëz që ecin me drejtësi i ka penguar, e sa e sa shkatrimtar edhe zullumqar mbi sipërfaqen e tokës i ka ndihmuar, e sa e sa të pafajshëm i ka çuar në vdekje ose i ka rëndu. Me të vërtet ajo ka rëndes madhe dhe ka mëkat madhe tek Allahu Xhelle Xhelalu. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam nga Ibni Omeri radiallahu anhu tek Imam Ibni Majah dhe Hakim thot, la lën të zule kademu abdin jëmë në kijameti, lën të zule kademu shahid i zuri jëmë në kijameti, hatta ju gjibë Allahu lehun narë. Kur thot nuk do të lëvizi, edhe nuk do të lëvizi, pra nuk do të hiki këmba dhe nuk do të hedhi hapin këmba për në xhenet ose për në mirësitë e Allahut Xhelashanu, këmba e dëshmitarit të rrejshëm ditën e gjykimit derisa Allahu Xhelashanu ti obligoj atë zjarrin e xhehenemit Zoti na ruaj. Dëshmia e rreme ka shumë mëkate në vetvete. E para fare, ajo ka rrenën edhe shpifjen vetë vetën e saj. E Allahu Gjeleshanu thot, inë ma jefter il kedhi belledhina la ju minu në bjajati la. Me të vërtet, gënjeshtrën mund të thonë vetëm ata cilët nuk besojnë argumentet edhe ajetet Allahut, ndërsa ata cilët thonë argumentet, besojnë argumentet edhe ajetet Allahut, kur nuk më të bëhen pjesë e gënjeshtrës. Gjithashtu i hynë hak ati që dëshmon kundra, sepse me dëshmin tata ati i mohojt pasuria, i mohojt nderi, i mohojt gjaku, i mohojt të drejtat e ti pra, i mohojt digniteti i ti si njeri e ti i hynë hak, pra ajsa i hyet në hak ati ke edhe ti më katin nëse dëshmon rejshëm Zotin arrujt. Po jo vetëm ka që vlajim, ti gjithashtu i ke hynë hak edhe ati që po ndimon, sepse ti më vend se me i tregut vërtetën, po po është palme atë dhe po e ndimon zulumin edhe në padrejtsin e ti, edhe këshu shife, edhe që të dy do dilin për para Allahu Xhelashanu, e që të dy jeni bashkëfajtor edhe pjesëmarës në mëkat. Gjithashtu është e rëndë sepse ke lejuar diçka që e ka ndalu Allahu Xhelashanu. Allahu i lartësuar
thot në Kuranin famlart, ja ju helledhina amanu, kunu kawamine bil qist, shuheda e lillahi wa lau ala enfusikum, ewil walideni wal akrabin, injekun ghanijen e u fakiren fallahu e u labihima. O ju që i thoni vetës besimtar, mbani drejtësi për hatër të Allahu Xheleshanuha dhe i thoni gjërat drejta ashtu siç duhet. Sikur edhe e vërteta dhe drejta tjetë në kurizin tuj ose t'ju rëndoj juve, ose mbi prindit e juj, ose mbi të afërmit e juj, duhet me e thonë të vërtetën për hatër të Allahu Xheleshanu kur të dëshmosh. E në të kundër të pastaj ngarkohesh me mëkat shumë të madhë. Nëse a i tjetëri është i pasur apo i varfër, dije se Allahu Xheleshanu është më parsor se sa të gjithë njerëzit e se të gjithë arsyet që ti mund të mendosh ose justifikimet që mund të mendosh në zemrën tënde. Kullul muslimi alel muslimi haram, maluhu, wademuhu, airduhu, i gjithë besimtari për besimtarin është i shenjtë, është e shenjtë pasuria e ti, pra e paprekshme, është e shenjtë, është i shenjtë gjaku i ti, është i shenjtë edhe nderi i ti, pra janë të paprekshme, nuk mundesh me i prek për ndryshe pastaj ke punë me Allahun Xheleshanuhu. Këto janë disa nga cilësit atyre që quen robët e mëshirusit, dhe për t'i mbyllë me lejen e Allahut Xheleshanuhu do t'i mbyllim hutben e ardhshme me lejen e të madhit Zot. Elus Allahun Xhelle Xhelalu të na fali dhe të na mëshiroj. Amin. O Zot i ynë ty të lutemi, na ndriçon neve këtë jetë dhe jetën tjetër me të vërtetë ti e dhurusi i mirësive dhe i begative. O Zot i ynë ty të lutemi, na fal në mëkatet tona, na largon neve nga të këqijat, nga ato të këqija që neve na cyt shejtani ose na cyt nefsi hynë edhe e keqja që kemi vetvetet tona. O Zot i ynë ty të lutemi, o Allah, na fal në fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allahe i'muru bil adli wal ihsani wa itai dhil kurba wa janhani l-fahshai wal munkeri wal bagh ja'idhukum la'allekum të dhekkerun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.